juria profesionale të tërhiqet për të analizuar paraqitjet e grupeve artistike dhe për të ndarë çmimet e merituara para jush, do të prezantoj një ansambël shumë i suksesshëm, që ka treguar shumë suksese në festivalet kombëtare dhe ato ndërkombëtare. Ky ansambël këtë vit e feston 70 vjetorin e themelimit. Prandaj sonte na kanë dhëruar me pjesëmarrjen e tyre në cilësinë e mysafirit special. Ftojmë me një duartrukitje të fortë ansamblin e këngëve dhe vallëve Emin Duraku nga Shkupi. Thank you.
Shqiptarin. Faleminderit, përshëndetje për të gjithë. Unë e ftoj profesorin Arsim Çanollin, zotin Fatmir Makolli, edhe zonjen Sevdijeve Hapi, kastratin falni që të vjen edhe bashkëja japim çmimin këtij ansambli me traditë 70 vjeçare. I përshëndesim një tuar trokitjet fortë.